Një punonjës polici është prangosur nga shërbimi i kontrollit të çështjeve të brendshme në ministri pasi dyshohej se informonte kultivuesit dhe trafikantët e drogës për operacionet policore. Nën komisar shpëtim Kripa, 32 vjeç, me detyrë specialist për hetimin e krimeve, në komisariatin e Delvinës akuzohet për shpërdorim detyre. Burime nga ministria e brendshme kanë bërë me dije se Kripa ishte prej kohësh në përgjim dhe në disa raste ka bashkëpunuar me shtetas dyshuar për veprat penale të kultivimit, magazinimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike në zonën e Randës dhe të Delvinës. Efektivi dyshohet se u jepte këtyre personave informacione mbi veprimet policore që kryeshin në kuadër të luftës kundër lëndëve narkotike. Ndërkohë vazhdojnë hetimet për të zbuluar nëse ka punonjës të tjerë të policisë të përfshirë në këtë aktivitet. Shërbimi kontrollit të brendshëm fton qytetarët që për çdo rast që kanë dieni apo konstatojnë se punonjësit e policisë së shtetit kryejnë veprime të kundralishme të telefonojnë në numrin papagesë 0800 90 90.